19 shtetas nga Kosova, Italia, Franca, Australia, Serbia, Greqia e të tjerë kanë marrë shtetësinë shqiptare. Ata kanë nënshkruar aktin e betimit për besnikërinë ndaj shtetit shqiptar dhe respektim të kushtetutës e të legjislacionit në pranim të kryetarit të bashkisë të Tiranës Erjon Veliaj. Gjatë ceremonisë, Veliaj nënvizoi se marrja e pasaportës është një mundësi për të kontribuar në mbarvajtjen e shoqërisë. Kam njohur shumë Ukrainën, edhe prej udhimeve dhe takimeve që kam pasur me kolegët, me kolegun Kliçko, me shumë prej kolegëve të bashkive në Ukrainë. Politika e tyre pak si politika në Ballkan, shumë të përçarë, me cicmice, me debate në 30 vitet e fundit, me përpjekje konstante për të penguar njëri tjetrin, për të arzuar një qeveri, për të sjellë dikë tjetër, për të bërë gjithë ato intrigat që ndodhin politik. Duke ju referuar dhe ngjarjeve në Ukrainë, kryebashkiaku nënvizoi se në momente të vështira qytetarët duhet të jenë të gjithë bashk, duke lënë pas diferencat dhe agjendat e tyre politike. Në ditë mira, është shumë e pranueshme. Madje është normale në demokraci që ne të bijem dakord, mos bijem dakord. Ne të kemi ambicie të ndryshme. Ama ndonjëherë të qenit shqiptar, siç të qenit ukrainas, mund të duhet vetëm për atë ditën e vështirë. Kur ne duhet të lëm çdo diferencë tjetër, çdo bindje, çdo ambicie, çdo lakmi për të bashkuar vetëm tek një sistem, tek një logo dhe tek një betim që bëjmë sot për të qëndruar besnik kësaj republike. Veliaj apeloi për më shumë solidaritet në këto momente të vështira për të mbështetur me ndihmë qytetarët e Ukrainës.